si tha i tha ishin dy persona, tha që punojshin në një vend evropian, po s'po heste marë. Tre vlezën. Ishin tre vlezën, po punojshin në një vend evropian, s'po heste marë. Qarë me bo, qarë me bo, takoj një nga fqinjë tanë. I thotoj, nga jeni, o thotë, thot, nga filan vend. Po thotë, si po jetë, thotë, si shfarë, s'po në jetën. Po ju jeni budalaj, thotë. Po pse, thotë, po shkoni, thotë, boni një mekam, boni një mekam, boni një tyrbe, i varë. E, thotë, s'kini për të pak eqë me sy. O, oh, thotë, këto. Shkojnë ke shpija, këto. Qa me bo? I futit therë me gomarit, një të varës gomarin, një të që mjesë një onë për ty në katun, dhe thotë, kom pa i onë dërmëron që është i vendi mirë, këtu në vend në shpinë tonë. O, thotë dhe vlaj tjetër, dhe unë kam pat një të nëndër. O, thotë dhe tjetër, dhe unë kam pat të tre këta me të një të nëndër. E regullën varin e të ndjerit, e fillun. Leku vu, jeta, mashallah, gjitha gjë, okej. Okay. E filloj lagja, filloj fshati, fillun fshatrat, dhe u këthy ta më me kam mu bo, si thaj, sa rrët korqarin e shkret, si ta, ky me kam i jonë, dhe i shërben gjithë, nuk shëf dalin feshta, kur shvjen këtu ta maron puna, tolerancë, ndërfetare. E mirë, ikin dy vlezdit me punu sezon, se robis ngopet njerë me lekë, edhe pse aj indjeri, po ju silë të shumë lekë, po prapë, e kur vinë fundë verës, ky që kishe rujtë mua betin, nuk ishe sjellë mirë. E plasi debati me zlezërve. Jo kështu, jo kështu, jo kështu. Ora thot ky, ky që kishte kujdes, unë betohen me kam, thot që s'po gënjej. Thot zlezërve, ju betohen me kam, thot që s'po gënjej. Ngomarë, për shpirt ngomarë. Që me kam i thonë atë se bashkë e kina gropos të ndjerin, da të regojsh neve të për shpirt të me kamit.